Kushte të qëndrueshme atmosferike njihuni me parashikimin e motit për ditën e sotme. Ditën e sotme vendi ynë do të ndikohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme. Moti parashikohet i kthjellët si dhe alternime vranësirash dhe hera-herës deri të dendura kalimtare përgjatë relieveve kodrinore malore të vendit nga orët e mesditës deri ato të pasdites. Nga orët e mesditës deri pasdite në relievet kodrinore dhe kryesisht ato malore të vendit, rreshje shiu afat shkurtra lokale dhe në formën e pikave. Pas orëve të pasdites, ndërprerje rreshjeve të shiut. Era do të fryjë me drejtim kryesor verilindje, veriperëndim me shpejtësi mesatare 7 metër në sekond përgjatë vijës bregdetare dhe zonat luginore era fiton shpejtësi deri 14 metër në sekond. Valzimi në dete do të jetë i forcës 1 deri 3 ball.